Kronika një vdekje të paralajmëruar ka qenë vrasja e Riut Erlind Pasha në Bulqiz. Detajet e reja vijnë nga grupi hetimor. Burime për Report TV bëjnë me dije se sherri ka nisur rreth një viti më parë mes viktimës dhe shokut të tij, Fatjon Keta, 22 vjeç. Gjithçka ka qenë paralajmëruar nga autori pasi Fatjon Keta një vit më parë është dërguar në spitalin psikiatrik të Shkodrës me ambulancën e Bulqizës dhe gjatë rrugës i ka thënë personelit mjekësor: "Do më njohë Erlind Pasha se kush jam, së bashku me shokët e tij." Dy muaj më parë, Keta ka tentuar të vrasë me thikë edhe dy persona të tjerë, por fatmirësisht pa pasoja. Po të njëjtat burime tregojnë për Report TV se Keta ishte edhe përdorues i lëndëve narkotike dhe person i dhunshëm në familje. Megjithatë, pavarësisht se uniformat blu kanë qenë në dieni të këtyre fakteve, pasi familja e ka denoncuar atë disa herë në komisariat, policia nuk ka marrë asnjë mas që ka mund të sillte edhe parandalim të kësaj ngjarje të trisht. Nuk dihen ende motivet e sherrit mes dy të rinjve që përfundoi në mënyrë tragjike me vdekjen e të Riut Erlind Pasha. Fatjon Keta qelloi 3 ditë më parë me thik shokun e tij Erlind Pasha duke shkaktuar vdekjen e menjëhershme, teksa pak orë para ngjarjes kishte dhunuar në banesë nënën dhe motrën e tij. Ai deklaroi në komisariat se vrasjen e ka kryer me vedije.